Qarkullimi rrugor në Tiranë mes kaosit dhe rrëmujës. Temperaturat e larta ndoshta pa përgjithshmëria në drejtimin e automjetit i shtyn pjesën më të madhe të shoferëve kryeqytetas të mos respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, duke vështirësuar shumë atë. Vetëm pak javë më parë në disa rrugë të kryeqytetit policia vuri tabela duke i shndruar ato në një kalimshe. Por secili nga ne çdo ditë shohim se këto tabela nuk respektohen. Duke dashur t'i bien shkurt, mjaft shoferë futen dhe në ato rrugë ku nuk lejohet qarkullimi. Gjithashtu dhe parkimi makinave në vendet e paautorizuara, si për shembull trotuaret, është ndruar tashmë si një gjë normale duke sfiduar hapur policinë. Kjo e fundit nga ana saj mundohet që të vë rregull në disa kryqëzime, më kryesoret, por kjo është pak. Respektimi dhe mbarvajtja e qarkullimit rrugor duhet fillojë nga vetë shoferët.